ka detalet që veprojnë në diaspor kanë grumbulluar 4.000 euro të cilat ja dorzuan familjes së Debatik Shalen, i cili vuan nga leukemia. Shërimi i tij sipas familjarëve arrin koston prej 150.000 eurove, të cilat familja nuk mund t'i sigurojë. Debatik Shala, 12 vjeçar, tashe 3 muaj vuan nga sëmundja rënde leukemisë. Fal ndihmës së pakursyer të njerëzve të vullnetit të mirë, ai ndodhet në trajtim mjekësor në Stamboll të Turqisë. Për të ndihmuar shërimin e Debatikut, bashkëdhëtarët tonë në diaspor në kuadër të shoqatave humanitare Dugagjini dhe Iliria, përmes organizimeve kulturore kanë grumbulluar 4.000 euro, të cilat u dorëzuan familjarëve në Qeskov të Kinës. Kisha lutë bashkëdhëtarët tonë se të ndihmojnë të vazhdojnë aksionet. Ka njëra tjera që edhe pa koncerte humanitare mundën me djerë por të tynë në gjera logarin ku është e hapën për Debatikun. Është në përmes vetekes. Familjarët e Debatikut janë shprehur shumë mirënjohës për ndihmën e bashkëdhëtarëve tonë. I falimendrojnë në këta shoqate që kanë kontribu për këtë smuja dhe gjithë bashkëdhëtarë që gjithë morë një konsulitarë në gjithë kohë në dhe rëtanë dhe asë kërku për ty një gjithë morë e kanë dhënë kontributin e vetë dhe janë falimendrojnë për ty një shumë. Si pas familjarëve, shërimi i Debatikut ka një kosto shumë të lartë. Mjekët kanë paralajmëruar edhe transplantimin e palcës kurrizore, e cila do të kushtojë rreth 150.000 euro.